Godina e shkollës së re të mesme të qytetit Urës Vajgurore ka përfunduar, por edhe këtë vit ajo nuk është vënë në dispozicion të nxënësve. Kjo ka ndodhur pasi bashkia ende nuk ka shlyer edhe një 20% të pagesës për firmën që mori përsipër ndërtimin e objektit. Firma refuzon që t'ia dorëzojë këtë objekt bashkisë, ndërsa ata që vuajnë pasojat e këtij ngërçi janë nxënësit, të cilët detyrohen që në shkollën e vjetër ta bëjnë mësimin me dy turne. Duke marrë shkas nga kjo situatë, nxënësit kanë protestuar përpara bashkisë së qytetit. Ata kërkojnë të zgjidhet ky problem pasi shumica prej tyre e kanë të pamundur ta përballojnë mësimin me dy turne. Jemi mbledhur këtu për të, sepse shkolla jone vazhdojmë akoma të jemi me dy turne dhe nuk na fusin te shkolla e re. Kemi mjaft probleme, po bëjmë dy vjet që jemi turni dy mbas dite dhe nuk mund të durojmë dot më këtu. Jemi te shkolla Muamer Janina. Shkolla është akoma me dy turne. Është një gjë që nuk mund të pranohet më. Sepse mësimi nuk zhvillohet tamam si duhet, orët bëhen nga 40 minuta dhe jo nga 45 siç është normale në çdo shkollë. Shkolla e re ka shumë kohë që është përfunduar dhe ne akoma nuk kemi shkuar atje. Problematika pranohet edhe nga bashkia e Urës Vajgurore, nën kryetarisë së cilës pohoi se bashkia jo vetëm që nuk ka marrë në dorëzim objektin e shkollës së re, por ende një specialist i saj nuk ka kryer procesin e kolaudimit të punimeve. Gjimnazi vetëm i qytetit e ka të pamundur të përballojë fluksin e nxënësve, të cilët vijnë edhe nga fshatrat.